Paraja e vida shkam kaluar një tip gripi, koll të mirë. Dikush më adresoi për shumë gomarice. U futa në treg, mora dy gomarica. Gjatë sa kohë, ndjeva qetësi shpirtërore vjet në smundja dhe vazhdova pastaj të shtoj biznesin dhe për të tjerët. Sot e 10 vjet kam 25 gomarica, prodhoj rreth 4-5 kg qumësh në ditë. Probleme shtregu. Nuk keni treg? Po nuk kemi shumë mirë. Ka edhe s'ka. Si ta shkosh? Qumështit? 60.000 lekë. 6.000 lekë të reja. Nga cilat vendet të Shqipërisë vinë që e marë? Na gjithë Shqipëria vinë. I ketë më qeveria? Jo, nuk kam marë subvencionon. Në gomaricat i kanë të matrikuluara, po nuk kam marë subvencion. Keni aplikuar? Jo, nuk kesh futë aplikimi fare. Nëse ka futu Ministri e Bujqësisë? Nëse ka futu Ministri e Bujqësisë në aplikim. Për qëfar shërbim qumështë? Po qumështë gomaricës shërbim dhe për kozmetikë. Për kremra. Për rruga. Po si më ndjesa se më rruga? Së mund të bëndë veç kolës mirë? Kolë e mirë mushkritë.